Përshëndetje të dashur miq. Ashtu sikurse e përmendëm dhe në mësimin paraardhës, thamë që do të vazhdojmë me ushtrimet e Workbook, pra të fletores së punës. Dhe kemi një sër ushtrimesh pra ku përsëritet fjalori i ri që kemi marrë në modulin 5, përsëritet dhe gramatika në lidhje me fjalit kushtore. Atëherë, sot do të vazhdojmë me modulin pra 5A, Workbook 5A. Pa humbur kohë, nisim me ushtrimin e parë, i cili thotë: Breaking the law. Të thyesh ligjin. Read the witnesses' descriptions and then match them to the crime. Lexoni përshkrimet e dëshmitarëve dhe më pas i lidhni me krimin e caktuar. So which are some of the crimes described? Arson, pra cilat janë disa prej krimeve të përshkruara. Arson, zjarrvënie, robbery, grabitje, shoplifting, është vjedhje në dyqan, burglary, po e themi vjedhje, dhe vandalism është rrugaçëri. Let's begin with the first one. So what are we going to do right now? We are going to read the description and then we are going to try and learn what the crime is. Atëherë, ne do të bëjmë leximin e krimit ose përshkrimin e krimit dhe më pas do të përpiqemi ti vendosim emrin, pra si e mendojmë që është ky krim, si quhet. So let's begin with the first one. There were 4 of them. They wore masks and ran from the bank with bags of money. Pra ishin 4 prej tyre. Ata mbanin maska dhe u larguan me vrap nga banka me qese me para ose me çanta me para. So, if you remember, when people go and rob a bank, we call it bank robbery. So in this case, we call this one robbery. Pra, sikurse e përmendëm në fillim të modulit, kur njerëzit hyjnë dhe vjedhin në bank, quhet robbery, pra grabitje, bank robbery, grabitje banke. I saw her put the scarf in her bag and just leave the store. Unë e pash atë që futi shallin në çantën e saj dhe u largua nga dyqani. So what is this? We said when people steal things from a shop, we call this one shoplifting. Pra kemi thënë që kur njerëzit vjedhin diçka nga dyqani, një rrobe, për shembull, kjo quhet shoplifting, pra vjedhje në dyqan. The third one. They started it at the back of the building. Soon there were flames and smoke everywhere. Ata e nisën në pjesën e pasme të ndërtesës. Dhe shumë shpejt kishte flak dhe tym kudo. So, what is the process of putting fire to something? Pra si quhet procesi i të vënit zjarr të diçkaje? As we said, we call this one arson. Pra sikurse kemi thënë, ky quhet arson, zjarrvënie. They broke windows and sprayed paint all over the walls of the school. Ata thyen dritaret dhe lyen me bojë spray, pra, kudo në përmuret e shkollës. And this crime is called vandalism. Ose si kemi thënë ndryshe, rrugaçëri, pra vandalism. I saw him break into a house and leave with a laptop under his arm. Unë e pash atë të hynte në një shtëpi, vjedhurazi, dhe të largohej prej saj me një laptop në krahun e tij. So, this is called burglary. Dhe ky krim quhet ndryshe burglary, pra vjedhje shtëpie. Exercise number 2. Ushtrimi 2. Read the news report and choose from the words A, B or C to complete the gaps in the text. Lexoni raportin e lajmeve dhe zgjidhni përgjigjet A, B ose C për të plotësuar hapësirat boshe në tekst. So as you can see here, we have 7 lines with 3 options each. Pra sikurse shikoni, kemi 7 rreshta me nga 3 opsione secili. Pra, opsioni i parë kemi arrested, caught or accused. So let's read the part and find the most appropriate word. Pra le të lexojmë pjesën dhe të gjejmë fjalën më të përshtatshme. The police will release the name of the criminal behind the Hill Street burglaries later today. The police, hapësirë, the man,
After they found his wallet at a house, he hapësirë. Atëherë kemi 3 opsione. Arrested, arrestoi, caught, kapi ose zuri, accused, akuzoi. Let us say that the police arrested the man. So the first option here is the most appropriate. Policia e arrestoi burrin. After they found his wallet at a house, he robbed, broke into, or vandalized. When people get into a house, we call it breaking into a house. So at the house, he broke into. The police arrested the man after they found his wallet at a house he broke into. Policia e arrestoi burrin pasi ata gjetën kuletën e tij në një shtëpi tek e cila ai kishte hyrë vjedhurazi. The man says he did not. Option 3. He did not do the crime. He did not commit the crime. He did not make the crime. And we have said that this is called committing a crime. Dhe kemi thënë që të kryesh një krim, pra në anglisht përdorim shprehjen commit a crime. The man says he did not commit the crime and that someone hapësir his wallet. And that someone, we have 3 options, kidnapped, robbed, or stole. Pra, burri thot që ai nuk e kreu krimin dhe dikush tjetër, opsioni i parë, e ka rrëmbyer portofolin, kuletën, e ka grabitur apo e ka vjedhur. Let's just say that in this case we may use stole, that someone stole his wallet. Pra dhe njëherë, burri thot që ai nuk e ka kryer këtë krim dhe dikush tjetër ja ka vjedhur kuletën. The police also believe the man hapësir various cars in the neighborhood. Atëherë, the man stole, mugged, or kidnapped. Mund përdorim shumë mirë stole, that the man stole various cars in the neighborhood. Pra policia beson që burri ka vjedhur gjithashtu një numër të konsiderueshëm makinash në lagje. As he has received many speeding fines, prizes, or tickets. Sepse ai ka marrë shumë gjoba shpejtësie while driving different cars, duke ngarë makina të ndryshme. Atëherë kemi thënë që gjobat mund përmendin fjalën fines ose tickets. Në këtë rast mund përdorim fjalën tickets. Pra, the police also believed the man stole various cars in the neighborhood as he has received many speeding tickets while driving different cars. If the court hapësir him guilty, he will go to prison for a minimum of 4 years. Në qoftë se gjykata e shpall fajtor, atëherë ai do të shkojë në burg për një minimum prej 4 vitesh. So if the court finds him guilty, sentences him guilty, or feels him guilty. Atëherë finds e gjen fajtor, sentences e gjykon fajtor, feels e ndjen fajtor, ne do të përdorim fjalën finds. Pra, if the court finds him guilty, he will go to prison for a minimum of 4 years. Në qoftë se gjykata në këtë rast përkthehet e shpall atë fajtor, ai do të shkojë në burg për një minimum prej 4 vitesh. Pra, find him guilty. Exercise number 3. Circle the correct word. Rrethoni fjalën e duhur. The police caught the boy who robbed or stole the old man's wallet. Policia e arrestoi djalin ose e kapi djalin i cili grabiti apo vodhi kuletën e burrit të moshuar. We say steal a wallet. We do not say rob a wallet, but we say rob a bank. Pra ne themi steal a wallet, vjedh një kulet. Nuk themi grabis një kulet, por ama mund themi rob a bank, grabis një bank. So, the police caught the boy who stole the old man's wallet. The burglars broke into the house while the family were away, or robbed into the house while the family were away. As we said, if a criminal gets into a house, this process or this crime otherwise is called break into. Break into. Pra, ky krim, kur dikush hyn vjedhurazi në shtëpi, quhet ndryshe breaking into a house, të hysh vjedhurazi në një shtëpi. Pra, the burglars broke into the house while the family were away. Pra, hajdutët hyn vjedhurazi në shtëpi kur familja ishte e larguar. The driver had to pay a fine for driving over the speed law or over the speed limit.
Atëherë tham që te kalimi I shpejtësisë, ndryshe mund quhej driving over the speed limit. Speed limit. Pra shoferit ju desh që të paguante një gjobë për dhënë makine tej normave të lejuara të shpejtësisë. Pra, driving over the speed limit. Some campers put a forest fire or started a forest fire. Disa kampistë nisën një zjarr në pyll. Atëherë, in this case we say start a forest fire. Pra nis një zjarr ose ndez një zjarr. So some campers started a forest fire. Disa kampistë nisën një zjarr në pyll. You shouldn't violate someone's privacy or you shouldn't break someone's privacy. In this case, we say violate someone's privacy. Pra nuk duhet të dhunosh privatësinë e dikujt tjetër. Pra kjo është shprehje violate someone's privacy. You shouldn't violate someone's privacy. Nuk duhet të dhunosh privatësinë e dikujt tjetër. The security cameras captured images of the robbers or the security cameras caught images of the robbers. The security cameras always capture. Pra, kamerat e sigurisë kemi fjalën captured, fotografuan ose kapën çastin, po e themi, apo kapën, arrestuan. Por normalisht security cameras përdorin fjalën capture images, pra kapin fragmente. Okay, so the security cameras captured images of the robbers. Kamerat e sigurisë kapën imazhe të grabitësve. Many women use creams to keep their young looks or to hold their young looks. As we said about the Queen Cleopatra, we use keeping her young looks or good looks. So many women use creams to try to keep their young looks. Okay? Pra shumë gra përdorin kremra të ndryshëm për të mbajtur pamjen e tyre të re. The lady put the shop owner to court for selling broken goods or took the shop owner to court for selling broken goods. Pra, zonja e dërgoi shitësin e dyqanit në gjyq për shkak se I shiti mallra të prishur ose jo funksional. Dhe shpreha që përdorin për këtë rast është take someone to court. Koha e shkuar took. The lady took the shop owner to court for selling broken goods. Pra, zonja e çoi shitësin e dyqanit në gjyq për shkak se I shiti mallra të, po e themi, jo funksional. Most people never do crimes or never commit crimes. Shpresoj që këtë shprehje ta fiksoni shumë mirë. Pra është commit crimes. Shumica e njerëzve kurrë nuk kryen krime. Pra, commit crimes. My sister earned a competition for best poem in her school magazine or won a competition for best poem in her school magazine. Earn do të thotë fitoj, por dhe won do të thotë fitoj. Por në këtë rast, earn mund të themi që earn money, fitoj para, or earn a living, fitoj jetesën. While win, fitoj, është kur bëhet fjalë që fiton një konkurs, win a competition, win the race, fitoj garën, fitoj një konkurs, pra. That in this case, we have to use won a competition. My sister won a competition for best poem in her school magazine. Pra motra ime fitoi konkursin për poemën më të mirë në revistën e saj të shkollës. Use the words to complete the sentences. Përdorni fjalët për të plotësuar fjalitë. Thief, robber, vandal, burglar, mugger, kidnapper. Pra thief, hajdut. Robber, grabitës. Vandal, rrugaç, vandal. Burglar, hajduti. Mugger, edhe ky është grabitës. Kidnapper, rrëmbyes personi. The police caught the as he was leaving the house. Policia kapi kë, ndërsa ai po largoi nga shtëpia. So, when a person breaks into a house, we call him a burglar. Pra kur një person hyn vjedhurazi në shtëpi, ne e quajmë burglar. Pra, the police caught the burglar as he was leaving the house. Policia kapi hajdutin ndërsa ai po largoi nga shtëpia. Hapësirë, spray painted the statues in the main square. Një, I leu pikturat me spray në sheshin kryesor. So, the person who does this crime, who commits this crime, is called a vandal.
Pra personi që kryen këto krime quhet ndryshe vandal ose rrugaç. Pra a vandal spray painted the statues in the main square. A hapësirë attacked and stole money from an old lady in the street. Një hapësirë sulmoi dhe vodhi para nga një grua e vjetër në rrugë. And for this case, we have to use the word mugger. So, mugger, pra një grabitës i rëndomt. A mugger attacked and stole money from an old lady in the street. Një grabitës sulmoi dhe vodhi para nga një grua e vjetër në rrugë. The hapësirë demanded a lot of money to release the woman. Kërkoi shumë para për të liruar gruan. So a person who takes another person and demands money in order to release that person is called a kidnapper. Pra kur një person e rrëmben një person tjetër dhe kërkon para për lirimin atij personi, ai ndryshe quhet kidnapper ose rrëmbyes personi. Pra, the kidnapper demanded a lot of money to release the woman. Rrëmbyesi kërkoi shumë para për ta liruar gruan. A bank, hapësirë, got away with over 10,000 pounds. As we said, when a person gets into a bank and he gets money out of it without the bank permission, then we call this person a robber. Pra kur një person hyn në bank dhe merr para pa lejen e bankës ose duke kërcënuar, we call this one, pra e quajmë a bank robber, një grabitës banke. A bank robber got away with over 10,000 pounds. Një grabitës banke u arratis me mbi 10,000 pounds. The police chased the hapësirë and got the man's bag back. Policia e ndoqi kë dhe ja riktheu çantën burrit. In this case, we have the word thief. Hajduti pra. Policia e ndoqi hajdutin dhe ja solli sërish çantën burrit. Pra në këtë rast përdorim thief. The police chased the thief and got the man's bag back. Policia e ndoqi hajdutin dhe ja riktheu çantën burrit. Vazhdojmë me ushtrimin tjetër i cili thot: match the words to form phrases. Lidhni fjalët për të formuar shprehje. Community, forest, spray, driving, old age, jail, entry. Atëherë, community, komunitet, forest, pyll, spray, boj, driving, ngas, old age, moshe vjetër, jail, burg, entry. Entry form, për shembull, që është formulari. Term, form, license, service, fire, paint, and pensioners. Atëherë, sipas fjalëve që kemi marrë në modulin numër 5, pra në pjesët e reja. Community mund ta lidhim me service. Community service, pra shërbim komunitar. Forest mund ta lidhim me fire. To start a forest fire, pra zjarr në pyll. Pra to start a forest fire, të nisësh një zjarr në pyll apo të vësh flakën pyllit. Spray mund ta lidhim me paint. Spray, paint. Pra të lyesh me bojë muret apo statujat. Driving mund ta lidhim me license. Driving license. Pra është patenta. Driving license. Old age mund ta lidhim me pensioners. Old age pensioners. Pra pensionist të moshuar. Jail, që është burgu. Jail, term. Pra kohë burgu, pra të bësh kohë në burg, të kalosh një periudhë caktuar në burg. Dhe fundit, entry form. Pra që do thot një formular. Atëherë, ushtrimi I fundit për sot thot: circle the correct preposition.
rrethoni para fjalën e duhur. The shop assistant accused the woman of shoplifting or accused the woman for shoplifting. Atëherë shpreha që përdorim në këtë rast është accuse somebody of. Accuse somebody of. Dhe më pas themi krimin. Pra shpreha që përdorim është accuse someone of. Pra akuzoj dikë për. And in this case we have the shop assistant accused the woman of shoplifting. Shitësi e akuzoi gruan për vjedhjen e dyqan. The judge sentenced the vandal in 1 month of community work or to 1 month of community work. And in this case we use to community work, 1 month of community work. Gjykatësi e dënoi vandalin apo rrugaçin në 1 muaj punë komunitare. Pra për të bërë 1 muaj punë komunitare. Pra sentence somebody to. Sentence somebody to. Gjykoj pra. If a person does something very bad, we should put them to prison or in prison. Nëse dikush bën diçka shumë të keqe, atëherë ne duhet ta dërgojmë në burg. Pra, shpreha që përdorim është put them in prison. Put them in prison. Pra do thot burgos. Put somebody in prison. Burgos dikë. The court found the man guilty for burglary or of burglary. And the expression that we use is find somebody guilty of burglary. Pra gjykata e dënoi burrin për vjedhje. Pra dhe njëherë, find someone guilty of burglary. Të akuzosh dikë ose ta gjykosh dikë fajtor për vjedhje. The police are appealing for help or to help in searching for the bank robbers. Appealing for help. Policia po apelon për ndihmë në kërkim të grabitësve të bankës. Pra, to appeal for. To appeal for. Të apelosh për ndihmë në këtë rast. Dhe fjalia e fundit për sot, street cameras caught the muggers at action or in action. Pra kamerat e rrugës I kapën grabitësit në aksion. And the expression that we use is catch someone in action. Catch somebody in action. Pra shpreha që përdorim është të kapësh dikë në veprim ose sikur se kemi shprehjen në shqip me preshje në duar. Street cameras caught the muggers in action. Okay, so these were the exercises of Workbook 5A. Let's hope that you have studied the new vocabulary and these exercises may not be very difficult for you to understand. Pra shpresojmë që ti keni studiuar mirë fjalët e reja dhe që këto ushtrimet mos kenë qenë shumë të vështira për ju. Atëherë ju falenderojmë për vëmendjen dhe dëgjojmë në mësimin e radhës, ku do të punojmë sërish ushtrimet e tjera të modulit numër 5.